Familja është e çuditshme, por më besoni, e imja është më e çuditshmja. Mamaja ime është shumë normale, por i madh është këmbë madhi. Po, këmbë madhi dora vet. Po të më shihnit nuk do ta kuptonit, por edhe un jam këmbë madh. Un kam të gjitha fuqit magjike, por fatkeqësisht asnjë pikë zofi. Çfarë fuqish? E po, atë që nën kupton fjala këmbë madh. Un kam këmbë të mëdha. Në fillim ishin acaruese, s'kam lënë këpuc pa provuar. Por zbatur, këto vogëlushe janë të pakatshme. Wow! Alo? Po, s'është këtu me mua? Kam dëgjim shumë të mpret. Po, ai është shumë i lezetshëm, por është shumë i turpshëm. Çfarë? Ndonjëherë ai sa vën në sikletë vetë. Gjithashtu këmbët e mëdha kanë aftësi shëruese, që të leverdis shumë për çdo lloj dëmtimi dhe të shpëton nga mali faturave mjekësore. Dhe ka edhe një gjë. Unë mund të flas me kafshët. Mirëmëngjes, Adam. Mirëmëngjes, Wilbert. Mos marr çdo gjë thuj në ngrohtë. Nuk është fajin. Më shiko vetë. Kam gjithë këtë trup për të larur. Ne jetojmë me gjithë ato kafsh. Dikur ata ishin miq të babit tim kur jetonte në Pye, dhe tani janë bërë pjesë e familjes. Jemi duke bërë petulla. A ke uri? Ma godit. Ja, ku e ke pjatën tënde? Hidhu voglush. Faleminderit. Kafe e bukur. Kënaqësia ime. Mirëmëngjes të gjithëve. Adam, duhet të pastrosh tualetin. E ke mbushur gjithandej me qime. Nuk është faji im. Hani një petull. Mos. Trevor, a nuk të kam thonë të mos hedhësh ushqim? Të lutem, ishte një hedhje për sosur. Mos më fajso mua që ti e nga thot. Dhe duke thënë këtë, ti duhet t'jesh të përtesur. Çfarë po thotë ai? Mami im nuk di të flas me kafshët, që do të thotë se më takon mua të ruaj paqen. Trevor i thotë se ati i vjen shumë keq dhe duka shumë bukur këtë mëngjes. Unë nuk i thash ashtu. Ky quhet keq përfaqësim. Si që thash, familja ime është më e çuditshmja. E di, me gjithse je trup shumë i madh, ti pi një filxhan kafe kaq të vogël. Dhe një tjetër si kjo dhe nuk më zgjumi për një vit. Haha, mua personalisht më duhet një shtytje më e madhe në mëngjes. Shpejt se po afron ora. Ku është telekomanda? E marun. Ne kujdesemi si duhet për mjedisin. Naftë e pastër nga Ekstrakt. Jeni duke ndjekur Mirëmëngjes, bot. Unë jam Becky Debmore. I ftuari im i radhës nuk ka nevojë për prezantim, por unë do të filloj ta prezantoj gjithsesi. Ai na vjen nga thellësitë e pyllit. Me të vërtetë, dhe ja ku është, njeriu për të cilin po flasin të gjithë. Këmbë madhi. Sa më pëlqen ky stil veshje. Me siguri shumë më mirë se xhinsat e shkurtra. Po faleminderit Begi. Kur fshihesha në pyll nuk kisha shumë mundësi të shkoja në dyqane luksi. Atëherë, më duhet të filloj me pyetjen që është në mendjen e të gjithëve. Ku ke qenë ti për gjithë këto vite? Po, është një histori e ndërlikuar. Po punoja si inxhinier kërkimor për studimin e sekuencave gjenetike kur një nga eksperimentet e mia shkoi keq. ADN-ja ime pësoi mutacion dhe unë u shndrova në këmbëmadhin. Mendoj se për këtë jemi të gjithë dakord. Ti bën që mutacionet të duken bukur. A kam të drejtë, zonja? Po. Atëherë, ku e lam bisedën? Pas kësaj u fsheha sepse një kompani farmaceutike më ishte vënë nga pas.
Po, ata donin të më burgosin diku dhe të studionin mutacionin tim gjenetik, po kur kompania u shkatrua, më së fundi pata mundësinë që të kthehesha të jetoja me familjen. Kjo duhet të ketë qenë një tronditje shumë e madhe për ta. Merita për këtë është e tim biri Adamit. Ishte ai që më kërkoi dhe më solli në shtëpi. E urreja të foto. Dhe e kuptoj përse, por mos u ndjek keq. Jo të gjithë mund të jenë kaq fotogjenik sa unë. Më shiko pak fytyrën, me të vërtet nuk kam asnjë profil të keq. Çfarë keni bërë gjatë gjithë kësaj kohe? Është e mrekullueshme që më në fund u ktheva në shtëpi. Do ishte më mirë mos të kishe qenë kurrë këtu. Oh, të lutem, mbështetë babin. E po, edhe pse nuk ngjiteni në pemë gjithë ditën, jeni gjithsesi në formë të shkëlqyer. Po i zjat pak si shumë ato duar, Beki. Mos kujtetuja shumë të më vej, se në formë të mirë që qënke. Po ti pse nuk e mbështet mami? Mos më kundërshto me fjalët e mia. Pra ju jeni një yll i famshëm tani. Nuk jam shumë i sigurt për këtë. Çfarë po thua? Të gjithë duan t'i prekin këto këmbë të mëdha. Cili është hapi i radhës? Linj veshjesh, reklam atletesh, ndonjë videoloj? E di, duhet të prezantoj me agentin tim. E di, unë thjesht dua të gjej një mënyrë për të bërë botën një vend më të mirë. Kjo është gjë shumë e mirë. Zonja dhe zotrinj, këmbë madhi. Kjo ishte një intervistë shumë e bukur. Këmbëmadhi e tregoi veten që është njëri i sjellshëm. Mua mu du pak si i fryrë. Mos e kam tharë gjë me tharë se gëzofin. Kjo është arsyeja pse kam thënë se duhet një menaxher me kohë të plot për këtë. Aha, më lërta gjej, ti po del vullnetar për këtë punë. Natyrisht, un kam sy për botën e biznesit. Ndriçim, shkëlqim. Mbasaj duhet të gjej një menaxher fiks që nuk ka qime. Ej, qimet e mia kanë më tepër integritet se sa gjysma e njerëzve që takon në këtë biznes. Mirë pra mirë, koha mbaroi. Ti ke shkollë tani. Po, mrekulli. Adam, a mund ta firmosësh posterin tim? A mund të vi këmbëmadhi te festa ime ditëlindjes? Vetëm ai jam, se është me listë të ftuarish. Papa i yte super duper jetasëm. I kam shkruar një letër. A ka mundësi t'ja japësh? Fëmi, a mund të largoheni me njëherë nga korridori? Ju jeni duke shkelur kodin e zjarrit. Adam, unë edhe ti kemi shumë vite që njemi. Ne e kuptoj njëri tjetrin. Po, ju më pezullua 2 muaj më parë. Adam. Jam i sigurt që ky ishte një gabim administrativ. Por ju jeni administratori. Sido që të jetë, a mund të më bësh një favor? Edhe ti kërkosh babait tënd të më firmos këtë foto? I thuaj që të shkruaj. Unë nuk kam shumë kohë, zotri. Jo, tani, më duhet të iki. Mbase, miku tim të mirë, drejtori Jones, për të gjithë vitet e njoje. Hey! Me shkronja të mëdha të dukshme që ta vënë në kornizë. Të lutem, një autograf, edhe mua. Sa për të qeshur që është. Ema? Mirupafshim, do shihemi. Mrekulli. Adam, çfarë po bën aty brenda? Thjesht po bëja një kërkim për esen time për riciklimin. Vërtet, nuk e kisha kuptuar që të pëlqente të rrëmoje plerat. Po, unë jam një rrëmues plerash i specializuar. Pra, kjo ka qenë një kohë shumë e ngarkuar për ty. Unë dua vetëm të kem babin tim, por tani ai është kaq i zënë sa që nuk ka fare kohë për shtëpinë. Është e çuditshme se si jeta shkon mirë vetëm për 1 minutë dhe pastaj të sjell një tjetër vështirësi. Po, të kuptoj shumë mirë. Unë u rrita me idenë se prindrit e mi do ishin bashkë për gjithmonë, por kjo gjë nuk ndodhi fare. Mbase problemi është se presim shumë nga njerëzit e tjerë. Unë nuk e di. Thjesht mendova se gjërat më në fund do bëheshin normale, por nuk janë. Pa prit mas ai u bëj famshëm dhe të gjithë duan diçka prej tij. Shiko anën pozitive. Njerëzit e duan babin tënd. Ai bën të lumtur. Ndonjëherë do të doja të ishte ende i fshehtë. Çfarë është kjo? Na u desh të ndërroni makinën kur shtuam një ari të murm në familje. Seriozisht?
Do të bësh provimin e patentës me atë gjë? Mos, më kishte dalë fare nga mendja kjo gjë. Të uroj fat me parkimin paralel. E po ky është një dështim i garantuar. Më duket se do të hipi gjithmonë në autobus. Të hipësh në autobus? Ti do të ngasësh autobusin. Ting! Kjo është ndalesa jote. Shihemi më vonë. Ej, Ema, unë po mendoja se mbasë ndonjëherë mund të shkojmë në kinema si tip takimi ose ku ta di unë. Sa kot që jam. Harroj çmimet e botës së tretë. Unë dua çmimet e botës së katërt. Mos bëj asgjë pa e parë unë kontratën. Çfarë? Jo, sta dërgoj dot me faks. Nuk jemi në vitin 83. Faksi ka vdekur. Si po kalon djalosh? E merre këtë, e ke dhurat. E prit një sekondë dhurat, por me koston e prodhimit. Prit një minutë. Koston e shitjes me shumicë. Në rregull. Alo? Jo. Të thash se mua do më kundërshtosh ti. Na priteni këtë mor gango të këqij me pamje identike. Bum! Top zjarri. Prit një minutë. Këmadhi lëshon topa zjarri. Logjika e kësaj loje te kalon besueshmërinë. Më e pakta të thuash. Po nga doli tani. Ma shpifi kjo videoloja e këmadhit. Rakuni është personazhi më i dobët. Ai nuk ka asnjë lëvizje speciale. Armatimi 0, magji 0, forcë 0. Kjo është e turpshme. Ej, Adam, si e kalove ditën? Më beso, më mirë të mos ta dish. Gjithashtu çfarë po ndodh këtu? Ej, këto gjëra sapo erdhën pas daljes në televizion. Çfarë do të që nuk mund ta bësh këtë? Ta harrosh. Kush është ai tipi? Unë dua më shumë. Ai erdhi me punën. E po, unë mendoj se dukesh simpatik. E po jo te ky produkti. Ja. Dëgjoj, Këmbëmadhi. Duhet të tërheqësh këmbën dhe të firmosësh këtë kontratën tani. Ne duhet ta rrahim hekurin sa është i nxehtë, sepse ti je i nxehtë vetëm derisa alo? Ky tipi e pas ka gjithçka me detyrim. Mos e lër të nxitoj. Mos firmos asnjë kontratë derisa të pranojnë të bëjnë një linjë lodra sipas meje. Ata kanë për të shitur si akullore. Do të bëjnë variacione të ndryshme që të trondisin koleksionistët. Ne mund të bëjmë të buta, të ngrohta, të forta. Pastaj po bëre një me mua, do bëhet nami. Edi, unë nuk dua ta bëj këtë. Si është puna, nuk e i kënaqur me çmimin. Ti po e bën të vështirë, Këmbëmadhi, por e respektoj këtë gjë. E di se çfarë do të marri më shumë. Do të ngrej përqindjen. Dua të them, nuk dua të bëj këtë gjë. Edi, pik. Unë nuk dua të licencoj pamjen time në të gjitha mediat dhe metodat e shpërndarjes dhe bla bla bla. Çfarë? Dëgjoj, më duhet të iki kam një problem të marrun prap. Nuk dua të shes plera kur shfaqet fytyra ime. Dua të bëj diçka me kuptim në jetën time. Me kuptim? Nuk mund të marr 10% për kuptimin. Më thua për këtë letrën nga organizatat jo fitimprurse. A ke idenë se përse e quajnë jo fitimprurse? Më thuaj. Ej, sepse ata nuk nxjerrin asnjë fitim. Merri plerat e tua dhe dil jashtë. Nuk e di se si ndodhin këto gjëra. E kuptoj se tashmë je i nxehur, prandaj mendoje mirë. Nuk e duroj dot atë tipin. Kjo situatë po na del vërtet duarsh. Ti nuk i pranove parat? Ai ke trut në kokë. Ne kemi 3 njerëz dhe 10 kafshë që banojnë në këtë shtëpi me 2 dhoma gjumi. Edi, ju jeni gjithmonë të mirëpritur të flini jashtë në shi. Kush unë? Nuk bëhet fjalë. Mua më pëlqen këtu. Faleminderit, Jema. I dashur Dr. Harrison. Të shkruajmë nga lugina shkombore Alask. Qeveria sapo ka autorizuar kompaninë Extract që të nxjerrë naftën nga rezervati më i madh natyror i luginës sonë. Kjo ndodhi vetëm nga që Extract e bindi qeverinë se përpunimi i pastër i naftës prej tyre ka zero ndikim në mjedis. Ne besojmë se Extract gënjen dhe po e vënë në rrezik të jashtëzakonshëm këtë ekosistem. Me famën dhe ndikimin tuaj, ju mund të na ndihmoni për të zbuluar të vërtetën e kësaj situate. Do të ndaloni Extract përpara se të jetë vonë. Nënshkruar nga Pem dhe Shams. Extract. Këta tipa digjen nga do. A besoni tek fati? O, mos. Ja ku filluam sërish. Kjo është ajo që duhet të bëj në jetë. Duhet të përdor zërin tim për të ndihmuar këta njerëz. Mendoj se duhet shkoj. Në Alask? Seriozisht e ke? Unë mund t'i ndryshoj gjërat atje. Nuk e pranoj. Ti sapo erdhe. Nuk mund të ikësh përsëri. E çfarë rëndësie ka fama nëse nuk e përdor për ta bërë botën një vend më të mirë? Po, e di çfarë babi, nuk dua të mërzis, por një person nuk mund të bëjë vetëm një ndryshim. E ke gabim këtë voglush, më lejo ta vërtetoj. Po me mua ç'do bëhet? E di, duhet të flasim për këtë gjë.
E sa për t'jeni, unë do kisha marrë parat. Adam, a mund të flasim? E për çfarë duhet të flasim? Ti sapo u ktheve në shtëpi pas gjithë këtyre viteve dhe tani do që të ikësh. Kalofsh pushime të këndshme. Të lutem, ti e di se nuk është ashtu. Unë duhet të bëj diçka me jetën time. Edhe unë duhet të fle. Nesër në mëngjes ka mësim. Unë të dua, shoku. Vetëm se nuk kam hipur kur në një avion kaq të vogël. Është me turbulenca. Kjo? Nuk është asgjë. Po ka shumë re. Shpresoja shumë që të bëja disa foto të mira që këtu lart. Një regjizor, ë? E po, pse nuk ma the këtë? Mua më pëlqej shumë filmat me aksion. Le të nisemi. Çfarë je ti, pilot e akrobatish? Nuk më pëlqejnë fluturimet. Jam më shumë njeri i tokës. Amër burr, bëje se humbë rastin. Prit, shiko pa këtu. Ky ka qenë gjithmonë një kënd i shkëlqyer. Foto e keqe. Nuk dua foto të këqija. Bindur se i bëre të gjitha fotot që doje? Ne mund të fluturojmë bashk? Do të tregoj sërish një akrobaci, pra nisemi! Jo, faleminderit. Jam shumë i bindur që i bëra. Në rregull, mbeç me shëndet! Këtu. Jam Këmbëmadhi sa po zbrita në luginën shkëmbore në Alask, duhet të them. Kam ardhur këtu që të bëj atë që mundem për të ndihmuar në shpëtimin e këtij vendi, por t'ja marrim gjërat me radhë. Duhet të gjej një herë personat që më ftuan. Shikojeni këtë vend. Ajri është i freskët dhe kaq i pastër, dhe dëgjoni se sa qetë që është. E po, këtë pjesën duhet ta pres. Njëherë një kohë, lugina shkëmbore ka qenë një qytet minatorësh. Ky qytet i vjetër fantazëm ka më shumë se një shekull që është braktisur. Gëzohem kur shoh që natyra ka rimarrë tokën e vet. E kanë quajtur qytet fantazëm, por ne të gjithë dim se fantazmat nuk ekzistojnë. E po, kjo është e frikshme. Ej, a ka njeri aty? Në rregull. Mirë, kaq është. Sa s'më pushoj zemrën nga frika. Kujtova se ishe fantazëm. Ej, hika toka ime! Çfarë? Bathja këmbëve! Çfarë? Ej, në duket se të thashu qarë. Që të ikësh nga toka ime! Edhe këtë duhet ta heq. Hey ho, kompania ekstraktit duhet të hiq. Hey ho, kompania ekstraktit duhet të hiq. Përshëndetje. Wow, shiko kush na erdhi. Dr. Harrison,
kemi? Unë jam Pem, kemi folur në telefon. Gëzohem që u takuam. Mos rrisni këmbë madhe si gjithë të tjerët. Unë jam Shamusi. Shumë faleminderit që erdhët. Ju jeni një kauzë drejt për cilin ja vlen të luftojmë. Mezi prisja të vija këtu. E thënë kjo që po prisja është më shumë njerëz. Deri tani jemi vetëm ne të dy. Por jemi shumë të motivuar. Kjo është një piknisje. Atëherë, ku është kompania e naftës? Diku në anën tjetër të asaj urës. Askush nuk mund t'ju afrohet. Ata kanë vënë roje në tokë dhe dronë që bllokojnë hapësirën ajrore. Nuk të vjen as pak dhe të lindin dyshime. Unë kam ardhur këtu që t'ju ndihmoj të përforconi mesazhin tuaj. Hej, plako, unë jam Arlo. Mirë se erdhe në luginën shkëmbore. Arlo ka lindur dhe është rritur në Alask, prandaj kauza jonë është shumë e dashur për të. Hej, plako, ne jemi parkuar atje tutje. Gjej një copë dhënë të lezetshëm për vete dhe shtroj pajisjet e tua. Faleminderit, do ta bëj. Por më parë, do të vi atje me pjesën tjetër të grupit. Por këto që po më shikon, kjo është një thirrje për veprim. I shkruani letra përfaqësuesve lokal. Ndani këto video. Dhe nëse jeni gati për një aventurë, eja, bashkohuni me ne këtu në Alask dhe bëni që zëri juaj të dëgjohet. Deri herën tjetër, mos harroni që kushdo që jeni, kudo që t'jeni, ju mund të bëni një ndryshim. Nuk ka për të bërë asnjë ndryshim me 14 shikime. 14 shikime? Edhe unë marrë më shumë se kaq me syzet e mia. Në fakt po më vjen keq për të. Me këtë ritëm as për Krishtlindje nuk vjen dot në shtëpi. I duhet ndihma jon. Vërtet, mos një njeri vetëm mund të bëjë ndryshim? Po u djali mirë tani. Në rregull. Të shohim nëse mund ta gjallërojmë pak videon. Le të shtojmë pak muzikë dhe titra. Kape, mere dhe hidhe prapon laj. Më vër një nga ato yjet të fuqishëm. Nuk ka yje të fuqishëm. Po pse thua që nuk pas ka yje të fuqishëm? Nuk dua të ketë pamje profesional. Por këto që po më shikon, kjo është një thirrje për veprim. Deri herën tjetër, mos harroni që kushdo që jeni, bëni që zëri juaj të dëgjohet. I shkruani letra përfaqësuesve lokal. Ndani këto video dhe nëse jeni gati për një aventurë, eja, bashkohuni me ne këtu në Alask. Deri herën tjetër, mos harroni që kushdo që jeni, kudo që t'jeni, bëni që zëri juaj të dëgjohet. Ju mund të bëni një ndryshim. Shumë më mirë. Ti nuk je Spielbergu, por kaq mjafton. Hej, Emma. Hej, si po kalon? Shumë mirë. Dua të kërkoj diçka. Më thuaj. Po, super loja në internet e babit tim. Është e dobët dhe ati duhet gjithë ndihma. Prandaj ja rregullova videon dhe po vras mendjen nëse mund t'i thuar skuadrës ta shpërndajnë. Po, do t'ju dërgoj mesazh tani. Faleminderit, je fantastike. Po. Dukesh mirë, babi. Shpresoj që të tërheqësh as vëmendje sa të kthehesh në shtëpi. Mirë pra, mjaft me videon. Kjo është koha ime për të luajtur. Ja ku janë gjërat që pa pëlqen. Nuk po besoj që shikon ato plehra. Plerat e një njeriu janë thesari i një njeriu tjetër. Kush janë gjithë të njerëz? Videoja jote u bë virale, plako. Ata po vinë nga të 4 anët e vendit. I dha kompjuterit tënd një virus? Jo, plako. Videoja u bë virale. Do me thënë të gjithë e kanë parë. Pra është gjë e mirë. Po sigurisht që është e mirë. Sa mire për e këmbë madh. Tani vish ca sandale, hidh një pelerin dhe ne do të bëjmë drisëra me lëng boronicash. Nuk e kam iden se çfarë ishte kjo, por po vdesurie.
Edhe unë. Qyteti i braktisur i minjerës i luginës shkëmbore në Alaskë ka gjetur rrugën drejt qendrës së vëmendjes, teksa një grup i vogël protestuesish kundërshton mami, kompaninë e shikoje naftës pak, ekstrakt. mesazhi babit po shpërndahet. Lugina shkëmbore ka dalë në lajme. Fytyra e re e protestuesve, Këmbë Madhi. Një aksident mund të shkatërrojë ekosistemin e prish të luginës shkëmbore. Dhe prandaj jemi mbledhur këtu, që t'ju tregojmë njerëzve se çfarë rrezikohet dhe të largojmë kompaninë e naftës që po vën në rrezik të gjithë këtë gjë. Përse ti? Përse është Këmbë Madhi fytyra e kësaj proteste? Unë po marr famën time 15 minutëshe dhe unë nuk kam për ta quar dëm. Nëse mund të krijojmë presion publik të mjaftueshëm kundër ekstrakt, apo ata do ta mbyllin këtë operacion. Këtu kemi Conor Mandrake, drejtori i ri i përgjithshëm i kompanisë ekstrakt të naftës, që është drejtuar për 3 breza nga familja e tij. Faleminderit Jim, faleminderit për ftesën në emision. Më lejoni t'ju bëj një pyetje. Si mbërritet në punë sot? Me makinë. Pikërisht. E bota ka ende nevojë për naftë. Në kohën e babait tim, nxjerrja e naftës shkaktoi shumë probleme. Kjo është ajo që na shtyn të shpiknim teknologjinë e re të naftës së pastër të ekstrakt. Kohët e sotme jemi më shumë se një kompani me teknologji. Punimet tona në luginë shkëmbore kanë 0 gjurmë në mjedis. Dua t'i siguroj të gjithë protestuesit e mbledhur aty se kompania ekstrakt ka evoluar me kohën. Askush nuk kujdeset më shumë për mjedisin se sa unë. Faleminderit që gjetët kohë për të informuar shikuesit tanë për vizionin e ekstraktit për naftën e pastër. Ne do të kthehemi shumë shpejt me njëherë pas këtyre mesazheve. Naftë e pastër? Me siguri po tallesh. Kjo ishte një reklam për kompaninë e naftës. Para reklame nga njerëzit që interviston, ka që pati edhe integriteti gazetarisë. Hey, shikoni reklamën! Ekstrakti i jep përparësi natyrës. Thjesht hidhi një sy për qark. Ne po kujdesemi si duhet për mjedisin. Naftë e pastër nga ekstrakt, por një të nesërme më të pastër. Sa më pëlqen kjo muzika në fund, më shtyn që të blej pak naftë. Apo tallesh me mua? Ekstrakt na uli poshtë, por ne unë ngritëm në këmbë, sepse Këmbë Madhi erdhi në qytet. Këmbë Madhi erdhi në qytet. Këmbë Madhi erdhi në qytet. Çfarë të shqetëson kështu vlla? Ekstrakt thot se nafta e tyre e pastër, lë 0 gjurmë në mjedis. Po ta përsërisim vazhdimisht, njerëzit do të fillojnë ta besojnë. Lajme të rreme plako. Është një epokë e re. Fjala jon kundër fjalës së tyre. Përse ju duen roje të armatosur, dron dhe gardh elektrik nëse nuk kanë asgjë për të fshehur? Plako, ata thonë se duan ta mbajnë të fshehtë procesin e nxjerrjes së naftës së pastër. E po, të paktën derisa të patentohet. E di, ne duhet të zbulojmë se çfarë ka në anën tjetër të asaj ure. Nëse procesi i tyre është aq i pastër sa thonë, ata duhet t'ia tregojmë botës, por nëse nuk është ashtu dhe ata po gënjejnë, atëherë ne do ta mbyllim përfundimisht ekstraktin. Kjo është gjë e madhe. Kur Këmbë Madhi erdhi në qytet, po zemër, Këmbë Madhi erdhi në qytet, dhe të gjithë bashkë, Këmbë Madhi erdhi në qytet, sepse Këmbë Madhi erdhi në qytet, Këmbë Madhi erdhi në qytet. Është shumë larg. Dija se po gënjenin, pa shiko këtë.
Nuk do të shpëtosh aq lehtë nga unë, e di? Mirë pra, u zgjova. Pa të shojmë sa shikime ka pasur mbrëm. Ha, babi, çfarë ke bërë? Ky është telefoni Dr. James Harrison, gjithashtu i njohur si Këmbëmadhi. Ju lutem lini një mesazh. Hej babi, jam unë. Nuk e di se si, por i ke fshirë të gjitha videot e tua dhe fjalë kalimi yt nuk punon. Më telefono kur ta dëgjosh dhe do të them unë si ta rregullosh. Mirë, pafshim. Gjithçka është e qartë. Babi nuk e ka idenë se si të punoj me kompjuterin. Domethënë, nëse dukesh si njëri shpellash, duhet të sigurohesh që kompjuteri yt është. Mësohet se Këmbëmadhi, drejtuesi i një grupi proteste kundër kompanisë së naftës, është zhdukur. Çfarë? E po, unë e pash mbrëm që doli nga çadra e tij. Ma mori mendja se ishte duke shkuar në tualet, në pyll. Më kuptoni, prandaj nuk i thash që ta shoqëroj, sepse do të ishte e çuditshme, më kuptoni apo jo? Por gjithsesi, tipat e ekstraktit thanë se kamerat e tyre të sigurisë tregojnë se ai ka kaluar urën. Ata shkuan ta kërkonin. E po e dini, por ja, kjo është gjithçka që kishte mbetur. Me sa duket ishte një skenë shumë e frikshme. Me sa duket Këmbëmadhen e kanë sulmuar ujqërit. E kanë sulmuar ujqërit? Po kjo nuk ka kuptim. Babi di të flas me kafshët, nuk ka mundësi që ta kenë sulmuar. Adami ka të drejtë, kjo nuk ka kuptim. Por kjo është e pamundur. Ka diçka që nuk më mbush mendjen. Mbasi thirrja e natyrës ishte tepër e fortë dhe ne po e humbasim përsëri. Jo, nuk ka mundësi. Adam, ai ishte shumë i gëzuar që u kthye në shtëpi. E po, duhet të kapim avionin e radhës për në Alaska. Harroje fluturimin. Nëse do të shkojmë në pyll në mes të askundit, duhet të marrim Wilberin për ndihmë. Prandaj unë them të marrim kamperin. Ej, unë jam mu këtu dhe ti e di që unë dua të vi. Në rregull, Wilberin dhe Trevorin. Prit pak, ti do që të udhëtoj me Miramilie në atë kamper të vjetër, me lagështirën me njëri të murm dhe një rakun? E di, nuk po them se do ketë erë të mirë, por do ta bëjmë për babin. Në rregull, jemi gati. Mirë pafshim vajza, kujdesuni për nënën tuaj. Mos bëj atë që pa mend zemër. Në rregull, por nuk mund të jap fjalën. Ej, Steve, sigurohu që të regjistrosh faqet e mia. Unë do të të pres që t'i shoh me ty, mik. Unë nuk do të pres. Unë do t'i shikoj. Çfarë? Duhet të mësoj nëse Brendina do të zgjohet nga koma dhe të gjej motrën e saj binjake të humbur prej kohësh. Duhet ta mësoj patjetër. Do të mungoj për disa ditë. A mund të më marrësh detyra të lutem? Faleminderit. Në rregull, duhet të iki. Jo, ti mbyllë e para. Jo, pra mbyllë ti. Ja, se të ndihmoj me këtë. Ulala, mos ishte gjë e dashura jote kjo? Qepe gojën Trevor, ose do të lidh mbi makinë. Kërkoj ndjes, nuk po më mbahe goja. Unë emocionohem gjatë udhëtimeve. Ej, Djema, vini ripat. Apo nuk më bën ripi sigurimit. Ripat e sigurimit nuk janë për kafshët. Ne nuk veprojmë sipas rregullave të njerëzve. Ej, bëj kujdes. Mendoj se ka një arsye për rregullin e rip të sigurisë. Ma mirë të sigurohemi. Mamaja jote është një shofere krejt e papërmbajtshme. Çfarë thaj? Thot se i pëlqen shija jote muzikore. Po, ashtu, vërtet, ë? Searching high, searching low, we don't know yet where to go, but our faces are pointing to the target. No matter what we left behind, we'll keep moving till we find another place without a name and not a sound.
Let's get lost in the open just to find our lost peace of mind. Let's go out, find a heaven in the world to claim our peace of mind. Out in the open. Let's get lost in the open just to find our lost, our peace of mind. Out in the Kujt po i nis mesazhe zemër? As kujt. Mos ndoshta Emës? Ndoshta. Ajo është vajzë shumë e mirë, edhe shumë e bukur. A ja ke shprehur ndjenjat që ke për të? Mami, të lutem. E di, edhe babai yt ashtu ishte në fillim. Në siklet për të më treguar si ndihej. Mami, kam për të edur nga dritarja, po nuk e le këtë bisedë. E di, nuk kam për ta harruar kur puthjon ton të parë ishte. La, nuk dua të dëgjoj. U vajti e ndërpreu atë historinë atë ku po fillonte të bëhej pikante. Shpresoj që papi të jetë mirë. Ti e di, ai ka kaluar i vetëm fare në shkret të tjerë më shumë se 10 vite. Me siguri është mirë. Parandjenja ime e ka marrë malli për jetën e dikurshme. Mund të mos e shohim më kurrë. Doni ta e qatë atë. Let's go out, find a heaven in the wild to claim our peace of mind. Out in the Ja ku arritëm, shtëpia e minierës së luginës shkëmbore. Ja, dikush të njoftoj Komitetin e Punëve Publike. Nuk kam qenë kurrë në një qytet të vërtet fantazëm. Kam frikë. Fantazmat nuk ekzistojnë vërtet. Thjesht e quajnë qyteti fantazëm. Jo, kam frikë se nuk kam për të gjetur dot një copë kore pice të mirë dhe të hollë. Kemi ngecur. A mund të kthesh mbrapa? Jo, po xhirojmë në vend. Hey, nëse vdesim këtu, do të bëhemi fantazmat e një qyteti fantazëm. Trevor! Çfarë? Si ka mundësi? Jemi një milje larg karrotrecit më të afërt. Sikur babi ti ishte këtu. E po, faleminderit për reklamën e bukur. Gëzohem që ju ndihmova. Ma fal, nuk e kisha aty. Na falni, na trembot keq. Unë? Nuk mendoj se kam trembur njëri deri më sot. Mendoj se jemi të gjithë pak të friksuar. Zonjë, duhet ta njoftosh tjetrin nëse ke mbrapa kamperit ton një ari të murrëm. Ai është thjesht Wilbury. Ai nuk bën keq. Ej, ti je një nga protestuesit. Ne të pam në televizor. Ej, mua më quajnë Arlo. Arlo Woodstock. Ç'kemi Arlo? Unë po kërkoj bashkëshortin tim, James Harrison. Ai është i gjatë, sy kafe, buzëqeshje e bukur. Ai është gjithashtu këmbëmadhi, mami. Në të ardhmen mjafton të thuash vetëm kaq. Po, ai është këmbëmadhi, por nuk jam mësuar ende ta quaj ashtu. Prandaj, ku janë protestuesit e tjerë? Pas asaj që i ndodhi këmbëmadhit, ata u trëmbën edhe janë bathën këmbëve. Nuk ka mundësi që të na thonë të vërtetën lidhur me të. Ai është burr i fortë, di si të jetojë në natyrë.
Nuk jam I bindur se sa do t'ju vlej, por unë mund t'ju çoj tek vendi ku e pash për herë të fundit. Në rregull, unë do shkoj Marlon. Adam, rri këtu me Wilberin. Nuk bëhet fjalë. Nuk kam ardhur deri në Alask vetëm për të pritur në makinë. Prita kontrolloj unë dhe të sigurohem që s'ka rrezik. Dhe pastaj do vi të marr. Dëgjoj maman tënde djalosh. Do t'jesh më I sigurt këtu me Ariun. Mendoj. Mami. Adam, nuk dua të debatoj më. Mbyllë derën dhe mos ja hap askujt përveç meje. Në rregull. Po I ndodhi gjë ati, do të përdor si tapet. Tapet? Si urdhëron. Gur, letër, gërshër. Fitova! Jo, fitova unë. Guri ja kalon gërshërës. Çfarë gërshëre? Kjo është një cop letër e pastër. Ti mashtrues. Mirë pra mirë, më ul. Si thua të bëjmë një loj pokeri? Në rregull. Më fal, Wilber. 4-2, fitova unë. Je I bindur. Sigurisht jam I bindur. Dyshi është më I mirë se sa njëshi. Çfarë mashtruesi? Dhe pastaj tregu pati një rënje. Përpara se unë të merja fitimet e mia, a nuk është e pabesueshme kjo? Ajo ka shumë orë që ka ikur. Unë do shkoj të kontrolloj. Nuk të lë të ikësh. Ja premtova mamas tënde. Pas gjithë atyre që kemi kaluar, ju jeni nanën e saj dhe jo timen? Absolutisht. Mua më kall datën mamaja jote. Mund të më kthej në tapet. Edhe mua. Ka të vështrimin e frikshëm në sytë e saj. Është zhbiruese. Po dëgjoj diçka. Djema, uluni poshtë. Kush është aty? Një mik I mamas tënde, hape derën. Një mik I mami tim? Ajo nuk një asnjëri këtu. Sigurisht që një, ajo më tha që të vija të merrja. Luaj vendin, duhet të ikim. S'kemi kohë për këtë. Shfaqja mbaroi djalosh, ti do të vish me ne. Ngriu! Shko, ta kapim! Çfarë ishte kjo? Në rregull është këtu! Tani do të kapim. Ai po ja pa! Hej, Ani! Ta ndikim! Ai u hop. S'ka asnjë lloj mundësie që të ketë mbijetuar. Mbaruam këtu. Ma mori mendja, nuk ka sinjal.
Njerëzit nuk kanë vend këtu. Shko në shtëpi. Kam ardhur këtu vetëm që të gjej babin. Ti mund të më kuptosh mua? Po, unë di të flas me kafshët. Unë nuk kam ardhur këtu të lëndoj, më beso. Ja, nuk mund t'i besosh asnjë njeriu. Ju shkatroni pyllin ton dhe elmoni tokën mbi të cilën shkelim. Gjithçka që ju intereson është ujë zi me erë. Kjo nuk është e vërtet. Babi im erdhi këtu të ndalonte kompaninë e naftës, por më pas ai u zhduk. Mbase edhe ti do të zhdukesh gjithashtu. Jo të gjithë njerëzit janë të këqinj. Nëse më ndihmon të gjej babin tim, të premtoj se do të bëjmë gjithçka që mundemi për ta mbrojtur luginën. Si? E pse duhet të të besoj? Ose unë po të them të vërtetën, të mund të ndihmojmë njëri tjetrin. Ose unë po gënjej dhe ti mund të më hash. Nuk e shumë mish në këto kocka. E po, kaq mund të të ofroj. Plus, nuk kam dërmend të më hanë, sepse po them të vërtetën. Nuk e di se kush është baba yt, por mund të të tregoj se nga t'ja fillosh të kërkosh. Auç! Pra bullafiqi ma ngriu në kam. Nuk e përballon dot as një gjilpër të vogël. Oh, tani e kuptova. Në rregull pra. Kemi mbetur këtu dhe jemi vetëm fare. Dhe duhet të shfrytëzojmë ato që na ndodhen. Në rregull, Trimosh. E di se të pëlqen të hash, por duhet të racionojmë ushqimin ton. Sigurisht, nuk duam të dobësohemi dhe aq shumë sa që të mos mbrojmë dot veten ton. Ti nuk e kupton këtë gjë. Prandaj unë duhet të ruaj fuqinë time. Këtë po e bëj për të të mbrojtur ty. Nuk është se kënaqem duke ngrënë këtë wafer me karamel dhe dopje çokoladë. Sa e mirë që ishte. Edhe këto, gjithashtu janë shumë të mira. Mund të ha të gjithë qesën me këto. O, sot mira janë. O, sot mira. Luaj këmbët. Nuk na ka mbetur edhe shumë rrugë. Po kështu më the edhe para 2 orës. Më ka marrë shumë uria. Dhe unë dua të ha diçka që pa unë gordh. Shumë e bukur. Loj fjalësh. Hej, po ku po shkon? Ujku, vrapot! Ujk, ndalo! Po çfarë duke bërë? Po përse po sillesh kështu? Ti e njeh të fiksuar? Prit, mos jeni gjortak? Nuk është ashtu. Po, e kuptoj se si funksionon. Ti më tërheq këtu, ai më ha. Ti vazhdo poshtë, unë do ta ndaloj. Jo, mos më ul poshtë. Mos të na gjëvendje. Ndalo! Të tash ndalo! Çfarë nuk shkon me ty? Është instinkt, nuk mund ta përmbaj veten. A e di, po të ishe vegetarian, do ta kishe shumë më të lehtë të zije miq. A të sjell ndonjë gjë në mendje shpreja, ujku i vetmuar, unë nuk ndodhem këtu që të bëjmë miq. Tani jeja, ndodhet për te asaj kreshtës. Në rregull, le të vazhdojmë.
Pa shiko. Pra kjo është nafta e pastër që nuk le asnjë gjurmë në mjedis. Ullu poshtë, sok robot. Unë vëbat që qka se i matë është atje poshtë. Le të shkojmë. Eja pra. Deri këtu mund të vija. Çfarë? Unë nuk do të shkel mbi tokë të helmuar. Ti do të më braktisësh? Unë e mbajta premtimin tim, duke të të sjell ty këtu. Tani ti mbajt tëndin dhe shpëto luginën tonë. Sa po të mbarojmë këtu në Alaskë, do të sillim me kënaqësi procesin ton të naftës së pastër në qytetin tuaj. Po, kjo është e përsosur. E sa i natë kam të punoj në Alaskë, këtu bën vërtet shumë ftohtë. Ke të drejtë. Shpresoj të ishim akoma në Texas. Edhe Texasin e urrej. Aty bën shumë ballë. Je shumë i vështirë për të kënaqur, ha? Ekstrakti i jep përparësi natyrës. Hidhi një sy për qark. Ne kujdesemi si duhet për mjedisin. Naftë e pastër nga ekstrakt, por një të nesërme më të pastër. Mrekulli, do të flasim bashkë së shpejti, po e mbyll. A mund ta besosh atë gënjeshtrën e naftës së pastër? Mrekulli, sa syleshje janë këta njerëz? A nuk kanë të drejtë gjysh? Ne e mendrej këtë dim si të shesin bordë e eskimizve. Dhe unë e luaj shumë mirë pjesën time, ama. Si fillim, do të marr unazën tënde të ndritshme dhe kapelen tënde të rëndë. Dhe ku mund të shkoj patokzën e rripit tënd të vjetër. Ja pra. Piu, piu! Dukesh mirë. Po! Çfarë? Në rregull, më jep një minutë sa të bëj rruga. O zot, çfarë problemi ka ta? Zoti Mendrik, shpimet fatkeqësisht në tokën e ngrirë kërkojnë më shumë kohë nga sa parashikohej. Ti more kokbosh nuk e dije se Alaska do të ishte e ftohtë? Ne do të futemi në bursë në fund të muajit dhe mua më duhen rezultatet tani. Por zotëri, janë shtuar edhe shqetësimet për forcën shpërthyese të BD 416. BD 416. Ky është një emër i tmerrshëm. S'është as pak tërheqës. Që tani e tutja atë bombë do ta quajmë Babushi i Madh. Po, zotëri. Pra, lajmi i keq është se vala goditse e bë Babushi të Madh do të dëmtoj shtresën shkëmbore, do të shtyjë një sasi të madhe nafte në sipërfaqe. Niveli do të jetë shumë më i lartë nga sa parashikohet, duke përmbytur të gjithë luginën. Mirë, ndikim maksimal për naftë maksimale. Ky nuk është fare lajm i keq. Po si do t'ja bëjmë me ndikimet e mëdha në mjedis? Tani që Këmbëmadhi dhe ndjekësit e tij hipi u zhdukën, kush do të na shoh? Por sigurisht, atyre që do të mërziten, ne do t'ju kërkojmë një ndjesë standarde. Ej, djalosh, këtu poshtë. Arlo? Jo, mik, mos shko andej. Në maj po të presin roje. Ka një tjetër rrugë dali. Më ndiq mua, nxito. Po ti çfarë po bën këtu? Po, mamaja jote, po, ajo më dërgoi që të marr. Ajo është shumë e shqetësuar, mik. Por a është mirë? Ajo është mirë, plako. Prit, mbaje këtë një sekondë, lutem. Por le ti bëjmë gjërat sa më të mira të kopsitura dhe të rehatshme për të. Çfarë je duke bërë?
Ju i pit jeni me të vërtet shumë naiv. Gati të vjen keq. Për këtë arsye ne ju shkatrojmë gjithmonë nga brenda. Sigurisht se një prej nesh. Oh, më vjen keq që ta shkatrova besimin djalosh. Me plako, po si do duash. Unë jam njeri me pretendime. Unë shkoj ku jam parat. Dhe në industrinë e naftës ka gjithmonë parat. Jam unë, Arlo. I thuaj shefin se po vi me shkelsi. As mos e merë mundimin, djelosh. Çfarë ndodhi? Ato gangot e ekstraktit na qelluan me shigjeta. Na futën në kamper dhe na hodhën në një grop. Dhe di çfarë është më e keqja? Ata na morën të gjithë ushqimin. Çdo gjë e fundit që kishte mbetur. Edhe pastaj u kthyen dhe na sollën këto plera. Kjo është e tmerrshme. Ku është Adami? Ai i përdori këmbën e tij të madhe dhe ja mbasi. Ne duhet të shkojmë ta gjejmë. Dhe si do ta bëjmë ne këtë? Ne kemi mbetur në kanal. Nuk ka problem. E shty unë. Mendon se mund ta ngasësh këtë rangas? Çfarë lloj pyetje është kjo që thua? Unë jam një rakun. Sigurisht që mund ta ngas makinën. Faleminderit për ndihmën. Hapu nga rruga ime! Ikje këtu! Largohu! Hapu nga rruga ime! Kërkohu! Pritë thash! Po jam bat nga një tre! Kjo po që të rrit pikët e rezumea. Hajde mërë për tas tani, mos më rri aty kot. Duhet të gjejmë Adamin. Qaje rrugën makine shpejt, në qytet erdhi kampioni i ri. Hape rrugën kokëve, unë kam vetëm një gur. I banon mbi pedalin e gazit. Ti që nga i shkëlqyer mik, ti këtë adem! Kemi shkelje të perimetrit të ura. E përsëris. Një shkelje perimetrit të ura dhe është një furgon kamperi. Wow, mos thej që furgon kamperi? Hey, Wilbur, a ti të lexosh anglisht? Jo. Ka shumë tabela që po na kalojnë. Pa siguri janë për reklam. Pa vjen shumë keq tema. Unë nuk di të lexoj. Hey, nuk do të fitoni për meje. E po, nëse kë nuk do t'jetë fundi, duhet të them diçka. Edhe unë do t'ua shoku. Jo atë. Po, e di se si të thash që njerëzit e ekstraktit na e morën të gjithë ushqimin? Po. E po, unë... Çfarë po thoshe për ata punëtorët e ekstraktit që na morën ushqimin? Unë do të thoja që është shumë e padrejt. Si mund të na e bënin këtë, ha? Kaq. E di, për shkeljen tënde mund të kërkoj të të arrestojnë. Kjo është ide shumë e mirë. Le të njoftojmë policin tani. Këtu lart, na pëlqen të merremi vetë me sigurinë. Si thua? A ja vlen me të vërtet që të shkatërroni këtë vend vetëm për të nxjerrë naftë? Absolutisht! A kujton se më intereson sa do pak kjo teknologjia e lartë e energjisë së pastër, as që bëhet fjalë. Unë jam njeri i naftës. Babi im ishte njeri i naftës, babi i babait tim ishte njeri i naftës. Sa të jem unë këtu, nafta nuk ikën që kundi. Në fakt, me këtë metodë të rëndzierje shumë shpejt, nafta do të bëhet shumë fitiprurse. Çfarë u ke bërë prindërve të mi? Ta them unë se çfarë do bëhet. Do të bëjmë një ujti. Nëse më premton se nuk do t'i thuash askujt atë që pe këtu lart, unë do të çoj ty tek ata. Çfarë të thuash ti? Unë dua vetëm të gjej familjen time. Zgjedhje me mend djalë. As që bëhet fjalë. Tek e fundit familja është gjëja më e rëndësishme. E po atëherë, më lejo që të të bashkoj me ta.
Janë diku aty poshtë! Këtë tru i mallkuar. Unë jam Adam Harrison. Jam bllokuar në tokë pas një sinjal. Telefoni përmban prova të mjaftueshme për të shkatëruar ekstraktin përgjithmonë. Kushdo që e gjen këtë, le t'i hedhë online këtë video për të treguar fytyrën e vërtetë të këtyre njerëzve. Mami dhe babi, nëse shikoni këtë, dua t'ju them një dy gjëra. Babi, më fal që u zemërova me ty që erdhe në Alask. Kishte të drejtë, ja vlen që ta shpëtosh këtë vend. Dhe mami, unë të dua, dhe dua që ta dirë se sa shumë unë i vlerësoj të gjitha. Përveç qofteve të tua. Dhe në fund, Emma, me sa duket jeta qenë ka shumë e shkurtër, të mos kisha pasur aq turp sa të thoja të dua. Të them të vërtetën, do të më marrë shumë malli për ty. Kam qënë për ty, a je mirë? Kujdes, mami, më vrave. Prej të t'i heq ato. Wow, kujdes me atë lopatën. Mos lëviz. Faleminderit. A i ke parë babin? Edhe ai duhet të jetë këtu poshtë. Këto tunelet nuk kanë të mbaruar. Nuk e di si do t'a gjejmë atë. Babi ka dëgjim të përsosur. Nëse bëjmë zhurmë të mjaftueshme, do të na dëgjoj. Babi! Jim! Babi! Jim! Babi! Babi? Është ai! Arrita dëgjoj! A je i bindur? Po, eja të shkojmë. Vjen nga kjo anë. Më siguri e kam thyrë. Jeti pra. Ai është këtu! Hej, babush! Shoku im, jam kaq i lumtur që të shoh. Isha shumë e shqetësuar. Mendova se nuk do të shija më kur. E dija se mund të më shtetesh atë ju. U tregova naiv që mendova se mund t'ja dilja i vetëm. Harroje këtë. Tani le ta mbarojmë këtë punë. Së bashku, ne duhet të dalim që këtu. Ekstrakti do ta hedh në erë këtë vend dhe unë nuk dua që të jem këtu poshtë kur kjo gjë të ndodh. Unë nuk mund të shkoj askund. E kam këmbën e thyrë. Në rregull, ta shëroj unë. Faleminderit. Hej, ne jemi një familje. Ndihmojmë njëri tjetrin. E jani të ikim që këtu. E jani. Zotëri, sa po arritëm në thellësinë e kërkuar. Më në fund. Tani, përgatisni babushin e madh. Përgatisni BT 416. Do të thënë, përgatisni babushin e madh. Prisni një minutë. E dëgjuat këtë? Po. Jo. Po vjen nga ky drejtim. Kjo është bomba për të cilën po flisnim.
Nësa ajo bombë shpërthen e gjithë kjo minierë do të shembet, ne duhet ta çaktivizojmë. Ato gjërat nuk duken shumë miqësore. Nuk mendoj se na kanë vënë re. Zotëri, duhet të vini të shihni diçka. Shikoni. Ata nuk do t'i pengojnë punimet tona. Siguroni që të mos dalin të gjallë. Morët vesh apo jo? Zotëri, për të seruar urdhrin këtu dhe ju lutem mos u ofendoni, apo më kërkoni që unë t'i vras ata? Sepse këtë nuk e kam këtu të përshkrimi i punës. Çfarë thua ti, more, përshkrimi i punës? Arlo, shpejt, eja këtu! Thash se nuk do të më kërkoje kur. Hape vendin, mik. Ej! Është kohë të shohim se çfarë mund të bëjnë këta voglushët dronë. Mbasjani! Në rregull, e kisha gabim. Kuptohet që na kanë parë. Kush ta nxorri zbuluar? Mos të mërzit, mama. Heni këti. Jepi, është shumë i vjetër. Babi, droni pa pret kadlin. Sa mirë që shpëtuam. Ju re karuzelat. Atëherë le të bëjmë një xhiro. Në rregull, ecni shpejt. Për sa kohë këta tunelet nuk janë prishur, me siguri që do na nxjerrin diku. Po na ndjek nga pas. Shtypni sa më shpejt të mundeni. Mami, jemi bllokuar në një minier të braktisur dhe të lajtiturit me dronë të dërguar po mundohen të na vrasin. Në rregull, të shohim ato ta mposhtin këtë dronit. Droni u prish, unë ba një nga voglushët e mi. Teknikisht janë voglushët e mi. Unë paguaj për ta. Adam! Shelly! Bobby! Këtej! Jim! Bëuni gati! Adam! Në rregull. Kajde të tjerë, po jo! Je mirë. Ata në prishën edhe dronin e fundit.
E po, nuk ka shpëtim nga babushi i madh. Shpërthimi ju një radhës është i planifikuar pas 24 orësh. Ne duhet të largojmë të gjitha pajisjet tona dhe... Ndryshim plani, ne kemi vetëm 10 minuta. Kjo është një marrëzi. Gjithçka që ka mbetur natyrale në këtë luginë do të fundoset në një oqean të bukur me naftë. Merrni ekipet tuaja dhe largoni tani. 10 minuta para shpërthimit. I gjithë personeli të largohet tani. 10 minuta para shpërthimit. Shpërthimet duhet i kanë dhënë flakën naftës. Djema? Do na duhet të kërcejmë. Nuk kemi shpejtësi të mjaftueshme. Prisni pak. Mos merrni frym, ky tym është toksik. Drit dielli, ne do ja dalim. Më në fund, ajri pastër. Oh, jam sërish në linjë. Tani të shohim se çfarë mendon bota për planet e ekstraktit. Oh, puno. Sikur të ishte interneti më i shpejt se kaq. Hojo! Adam, kjo nuk është koha për të bërë foto. Mami, jam duke bërë një punë këtu. Ule shpejtësinë. Unë po mundohem. Nuk po e shtyp mjaftueshëm. Të lumë të zemër. Shikoni një lumë. Duhet të hidhemi. Wow, nuk e di nëse mund ta bëj këtë. Mos kudo që të lagesh. Bobby! Adam! Ku është mama e jote? Shelly! Ujvara! Mami! Bobby! A jeni mirë? Po, jemi mirë! Largohuni. Ora e shpërthimit. 1 minutë e 30 sekonda. Adam, largohu nga lugina më shpejt sa mundesh. Shko në një vend të lartë. Po ju si do t'ja bëni? Gjithçka do të shkojë mirë. Largohuni. Ora e shpërthimit. 1 minutë e 15 sekonda. Gjashtë 10 sekonda para shpërthimit. Po na mbaron koha. Lëvizim. Shpresoj që Adami të jetë i sigurt. Jam i bindur që është mirë. 30 sekonda para shpërthimit. Adam! Ojo! Në rregull. Si do të zbres atje poshtë? 15 sekonda përpara shpërthimit. Shpresoj që të funksionoj. 10, 9, Jepi pra. Jepi. 2, 1. Çfarë po ndodh? U aktivizua. Ja doli. Mos. Jo, kjo nuk është e mundur. Çfarë je duke më pritur aty? Aktivizoje nga e para. Nuk është edhe aq e lehtë zotëri. Nëse është e fikur që në bërtham, e vetmja gjë që mund ta shpërthejë atë është një bombë tjetër. A nuk mund të përdorim një bombë më të vogël për këtë? Po, mendoj se teorikisht kjo do të kishte fuqi të mjaftueshme shpërthyese për të reaktivizuar BD4.
Do me thënë, babushin e madh? Arlo, a mund të merresh me atë pajisje? Sigurisht që po. Një të tillë e përdora për të shpërthyer shtëpinë e fëmijës kur isha i vogël. Mrekulli, atëherë le të shkojmë. Auç! Kam nevojë për pushim. Oh, çfarë ka tani? Ata kanë një bombë tjetër. Mos! Mirë pra, më dëgjoj këtu. Pasi të hedhim bombën, duhet të ngjitemi prapë të shkëmbi para se nafta të përmbytet me naftë. Sa kohë na mbetet neve? Ke shkuar ndonjëherë me vrap në tualet? Po, kaq shpejt. Kreu i madh hyri me kalin e ti madhështor. Shiko, ne duhet t'i ndalojmë ata. Shkele gazin. E kam shkelur me kohë, por mbase kjo na ndihmon. Ne po vim, Adam! Çfarë lloj cirku është ky kështu? Mos më vëre. Ariu ai është i padamshëm. Vështetu mirë. Hey, qun qafe. Wilder, bëj kujdes! Au! Trevor! Jo, prap. Beaufort, Wilber! Shkoj, bëj sopat ato dy, mos u shqetëso për mua, jemi mbaruar gjithsesi. Pa, shiko. Shiko kush na pas ka ardhur. Zoti Këmbëmadhi, dora vet. U bëko që nuk shihemi. Tani, ma jep shpejt. Kur? Para pëlqen të na shpërthesh të gjithëve. Kjo merr fund tani. E kupton? Kjo është arsyeja pse ju i pit nuk do të fitoni kurr. Këtu nuk ka vend për ndrimtar Këmbëmadh. Kupton? Të llojit tënd. Darko, rruga ime! Darko që këtu! Ej, drita po pulson ende, nuk duhet që ta fikësh. Mos nuk e ndaloj dot. Plani B. Ishte me shumë rrezik, por ke vepruar mirë, Bir. Isha në sikletë të madh, kjo është e sigurt. Mos e bëj më kurrë një gjë të tillë. Je i sigurt? Jam shumë krenare për ty. Shok, çfarë ndodhi? E keni prishur fare kamperin? Nuk është faj... Trevor, ku është Trevori? Jam këtu. Jemi kanali 6 i lajmeve. Dëshirojmë t'i bëjmë disa pyetje. Funksionoi. Ata i pam videot. Hej, Mandrake, buzqesh, po del në televizor. Çfarë po kërkojnë aty lart? Kjo është hapësira ajrore e kufizuar. Ti tregojnë botës atë që bëre ti. Sa për djeni, e kam ngarkuar videon ku ti flisje për planin tënd për të shkatëruar luginën. Ne do të themi se është lajm i rrem dhe do i mohojmë të gjitha. Po ti e di atë shprehjen e vërteta do të bëj të lirë. Jo në rastin tënd. Ti do të shkosh në purg. Hej, shiko, policia. Më kapni nëse mundeni. Darko nga rruga ime! Darko që këtu! Në rregull, e kuptua çfarë do të thotë kjo? Do të thotë, largohuni nga toka ime! Bëj si di vet, ora e darkës. Nuk është se më pëlqen mishi yt, por një lepur i freskët bore. Ja ku filloi përsëri.
Becky Debmore dhe po ndiqni Mirëmëngjes Bot. Ndodhem këtu në Alask, në vendin ku Këmbëmadhi dhe familja e tij kanë shpëtuar luginën shkëmbore nga një katastrofe e madhe mjedisore. Pra, Dr. Harrison, me sa duket e gjetët vërtet mënyrën për të bërë botën një vend më të mirë. Faleminderit Becky, por nuk e shpëtova unë këtë vend. E bëri i mbirë, Adami. Po ti, Adam, çfarë mund të thuash për këtë? E dini çfarë? Babi im kishte të drejtë. Një person i vetëm mund të bëjë ndryshim. Tani qeveria po merr masa për ta mbrojtur këtë tokë. Askush nuk do të mund të bëjë më shpime në këtë vend. Mami, ti duhet të ndihesh shumë krenare. Unë jam krenare për të gjithë familjen. Ja mirë. Atëherë, e kapa drejtorin e përgjithshëm të kompanisë së naftës, e pash drejtë në sytë e vegjël si kopsa dhe i thash. Është koha t'ja për shpund kësaj sjellje të ashpër. E kuptuat, sepse ndonjëherë nafta e papërpunuar është e ashpër. Nuk ridot pa ta thënë. Nuk mendoj se është për të qeshur. Ideja është që unë i shpëtova të gjithë. Dhe jam gjithashtu edhe heroi i kësaj historie. Mirë, edhe Wilbury më ndihmoi, edhe Adami gjithashtu. Por unë e bëra pjesën më të madhe. Mos. Më fal, hedhi e gabuar. Normalisht do të isha inatosur, por më dua ta pranoj, ti i bën petullat shumë të mira. Më i dha edhe një tjetër. Do të bëhem vonë. Mirupafshim të gjithëve. Bëj të falaj mos nga unë. La la. Mami, mos i inkurajo ata. Mos të inkurajoj kë. Që kemi Ema? Fix në ko. Çfarë po shikon? Kur i ngarkove videot e tua, i ngarkove të gjitha ato. Ema, me sa duket, jeta është e shkurtër. Sikur të mos kisha pasur frikë të them se si ndjehem. Ema, a do të dalësh me mua? Mos u avër veshin. E ja të ikim që këtu. Na u rritë shuni, na u bë burr. A do të m'jepni edhe një petull tjetër? You never really get to know the half of it, yeah. Maybe you could take a stand. There's something that you wanted, but it's out of hand, yeah. Well, okay, I'm not all of that, and it probably wasn't written in the stars above. Deal, it's all that I did, and then I'll go and do it my way. Never think about what they say. You want it, I will let you be. Tell me that it's what you see, and I will tell you how it never really was for me. And dear, it's all that I did. Then I go and do it my way. Never think about what they say. Give it all that you got, you know. You'll go and do it your way. Whatever was one day. Is all you wanted to be. Said it's
gonna be yours. I said it's gonna be yours. Don't sit down, turn around, and let's get out of this town where the people have scars just from living. And let's drive on down below on this solemn country road while the city lights fade fast in the night. Searching high, searching low, we don't know yet where to go, but our faces are pointing to the target. No matter what we left behind, we'll keep moving till we find another place without a name and not a sound. Let's get